Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Siç e dini, për disa javë rresht në emisionin Jeta në Kosovë dhe Drejtësia në Kosovë kemi diskutuar për shmangjen e tatimit dhe vjedhjen e taksave nga kompanitë, e po ashtu denoncimin se prokurorët gjykatës nuk i kanë deklaruar tatimet e tyre. Siç e keni parë në emisionin e fundit Jeta në Kosovë është folur për moshetimin e evazionit fiskal nga prokuroria. Hetimet në këtë rast ishin drejtuar nga prokurori special Ali Rexha. Prokurorin Rexha me kërkesën e tij e kemi intervistuar për rolin e tij në prokurorinë speciale dhe aktivitetin e prokurorisë së shtetit. Ai na ka folur gjëra gjatë për miqësinë e tij me kryeprokurorin Aleksandër Lumezi dhe ndihmën që ja ka dhënë. E po ashtu, konfliktet me prokurorën Sevdije Morina. Rexha në intervistën e tij është ankuar për diskriminimin në prokurorinë e shtetit, kryesisht për pjesëmarrjen në trajnime. Duke folur për lëndët dhe hetimet e rasteve të rënda, Ali Rexha flet për diskutimet dhe hezitimet në prokurorinë speciale për të marrë me lëndën e Albin Kurtit në vitin 2010. E po ashtu, mbylljen e hetimeve ndaj djalit të kryeministit Isa Mustafa. Normalisht, si gjithmonë, problemi i parë i prokurorit është vlerësimin të cilën ja ka bërë ish eprorja e tij Sevdije Morina. Rexha pretendon se në vlerësimin e 2013-s Morina nuk i kishte vlerësuar siç duhet. Zoti Rexha, çu po shkojnë punë në prokurorinë e shtetit? Që është përshtypja juaj si prokuror special për menaxhimin e taneshëm prokurorisë edhe në të kaluamën prej vitit 2000? Po rreth menaxhimit më i me thonë me plot bindje se për mua nuk është në rregull. Po çka mundi më na tregu çka? Unë më me fol vetëm për prokurorinë speciale, masi që ato jam parafosisht që 8 vjet më me fol që menaxhimi nuk ka qenë që është duhet. Pse po menoni që nuk është menaxhuar mirë prokuroria speciale? Po nuk o menaxhuese se thash unë vesh në raport me mua me thonë se që më ka me një fjalë për diskreditu. Në raport për vitit 2013 kam këtë me shkrim thëtë më shpall njëri që mendë. Prokuror special? Po, njëri që mendë. Pse? E kam këtë raportin pse. Është pak histori, duhet pak më gjatë me shtjellu. Pse i këmë thonë një kolegë tim nuk e meriton me ka këtu se Parlamenti i Kosovës ka thonë jo, me qenë në organin e drejtësisë ti edhe një tjetër, ai ka arritë me hir, këmë thonë nuk e meriton ti me ka këtu, se dhe ajo është edhe vërtet se i prokurorisë. A ka prokuror aty në prokurorinë speciale që ka marrë lëndë me atleta me trajtu, që s'ka marrë lëndë tranë? Ka shumë me përgjithësi thënë që ka që ka një zonë kur si prokuror aty. Kush janë ata? Mund është me tregu? Ja, me të thamë, jo i këshin atje evidencë, në keni kush është ato, mundi me gjithë faqet e Këshillit Prokurorial, edhe me këshirë, me kërku për Këshillit që punu. Normalisht, për pretendimet e prokurorit Rexha se Sevdija Morina nuk i kishte vlerësuar siç duhet, ne e kontaktuam prokurorin Sevdije Morina. Kjo e fundit na tha se vlerësimi i saj për prokurorin ka qenë profesional dhe korrekt, por nuk pranoi të merret me këtë çështje duke na thënë se pozita e saj nuk e lejon të merret me këtë rast. I nderuar, lidhur me kërkesën tuaj, ju njoftoj se nuk do t'ua jap intervistën e kërkuar për arsye se pozita ime, profesionalizmi dhe vetë personaliteti im nuk më lejojnë që të bie në atë nivel dhe të merrem me thënie të tilla. Për djenin tuaj, unë prokurorin në fjalë asnjëherë nuk e kam quajtur të çmendur. Unë si eprore e tij në atë kohë e kam vlerësuar si çdo prokuror tjetër të Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës, duke pasur parim udhëheqës objektivitetin maksimal. Për më tepër, ju mund t'ja kërkoni prokurorit në fjalë vlerësimin në të cilin thirret dhe po ashtu edhe vlerësimet për vitet e tjera të bëra nga unë, gjersa drejtoja Prokurorinë Speciale të Republikës së Kosovës. Pra, sipas prokurorës Sevdije Morina, çdo gjë rreth vlerësimit ka qenë profesionale dhe pas një tendencë. Por prokurori Rexha pretendon se është ankuar tek të gjithë për vlerësimin e vitit 2013, pasi asnjëherë nuk është pajtuar me të. Çka ka thonë Jonathan Ratelli për këtë punën që në prokurori speciale ka prokuror me ma pak lëndë, prokuror me ma shumë lëndë? Nuk i këmë thonë, ai veç ka ardhe ka këqyrë që ta akuzë dhe Jonathan Ratelli ka këqyrë dhe më ka përgëzuar, se nuk e mbiseduar në Kisha dashur me hy të çështja e punëve dhe lëndëve. Akta akuza për cilën janë ato folë është akta akuza për gjykatën Kolpuko. Po. Ku janë? Ku është kjo lëndë?
do janë gjykime, do janë kry, do që unë e bashkë për që t'i lanë, këmë qenë të kryetari i gjyqit themelor Prishtinë, këmë kërku që më caktu se është lënë shumë interesant, shumë volinoze, ka e meriton me fillu shqyrtimi, me shkrim ju këndrejtue, po pres që po caktu. A është ndonjëkush në burg për këtë lëndë? Ka qenë burg për një rast i ka majt, për tjetër nuk këthy në gjykim, po presëm tash gjykimin. Tjerët ku janë? Ka pas emna dhe tjerët njerëzve të mëdhej në funksione në atë lëndë? Ka pas raste, po unë sella me tregu për raste konkrete se janë parashu, i vetëmi prokuror që i kum akuzu një vend 10 avokat, një vend 3 avokat, një vend 2 avokat, e që ka ba avokati, lënë pa lushë, tash po në shtim me emën me tregu, shkallë paru denu 3 vjetë, shkalla 2 3 vjetë, shkalla 3 gjyqi supreme ka vërtetu, ai ma bë kallëzimin penal, e qënë kallëzimin penal, kënë realizë për keshpërim detyrë zyrtare, e qëtë e Sevdije Morina. Sevdije Morina, me Ismet Kabashën, kallëzimin penal e qojnë prezident, kur kom thirë kolegu, në gizim për të hajde Alirezja apo vjen, dhe në prokurit themelore prezident, pse? Tha, mërë ki kallëzim penal asë din, dhe thash qëtash për një, dhe thash që 6 muj kallëzimi penal e këto. Dhe Sevdije Morina u dash me më tregu, me thonë kolegë, e ki kallëzimin penal përgatitu, ai me ko për çështje private do të baza kolegiale me thonë përgatitu, e jo për çështje zyrtare pa më tregu kur shkoj. A ishte se në prokuror fshetësia e hetimin në këtë rast, nështë ju i kishim marrë vesh që keni një kallëzim penal ma herët, se sa me marrë vesh për prokurorit i cili u kontu hetu rastit. Nëse ju kishtë tregu Sevdije Morina, që që të do shumë me tregu si menaxher, me thonë e ki për punën, këshur ku je. E fatë barësisht, kolegu më kanë digjua dhe ka hudhë kallëzimi penal. Po, a ishte cenu fshetësia e hetimit nëse e pror ju kishtë tregu juve që jeni në hetime? Ja, absolutisht. Se për punë zyrtare u shtru kallëzimi penal. Fatë barësisht u punu perfekte, e ka vërtetu gjyqi, shkolla e parë, shkolla e dytë, shkolla e 3, çdo gjë perfekte, ka vërtetu edhe. Po, a tregohet në prokurorit Kosovës nëse kolegu ta i tregon që e ki kallëzimin penal në këtë farforme që po e thoni jo, rruju pak se mundet me tirë dikush me të marrë në pyetje? A është kjo praktik në prokurorit shtetit? Po nuk ka praktik, po ajo zakonisht çka bëhet nuk është e shkruar në kërkun. Në praktik ndodh, tregoj sekrete dhe më të mëdha. Ajo dashnë më tregu. Po më intereson, apo mendoni ju si prokuror special që duhet me ekzistu praktika që nëse dikush i ushtron kallëzim penal një prokurorit, e prori i tij duhet me njoftu? Po nëse është për çështje zyrtare duhet me njoftu. Normal që e prori mirë njofton. Po a s'po cenohet hetimi i prokurorit në këtë rast? A ka mujt në atë rast me pas masat në shefta, me pas? Ka mujt me thove që e ki kallëzimin penal, Po a ishin njoftu ju që keni kallëzim penal e ki edhe mos me të tregu manena heq veç e ki kallëzimin penal për punë që e ke kry, për punë zyrtare. Po nëse ju e kishi ditë që jeni me kallëzim penal, a kishi nisë me urujt, a ishte cenu fshetësia e hetimit këtë rast? Po s'ka pas aja u kry çdo aktivitet jemi që ka pretendua, ajo avokati u kry ato, s'ka pas nevojë me lëshu as masat fshefta as kur gjë. Po folni për një akt akuzi ka shumë faqe, është shumë lëndë e madhe, shumë lëndë voliminoze, po a ka veprat parashkruar ta, a është mërri mos mu hetu gjitha veprat deri në fund? Ka pas vepra mjaft me qindra ka pas, po fatkeqësisht janë parashkruar dhe vepra për falsifikim ato deri 3 vjet. Aktiviteti kriminal ka filluar dikon 2002-ën, ndërsa hetimet kanë filluar në 2009-ën, mas 7 vjetë të vepra. Edhe kush ka dështu këtë prokuror nëse flasim për parashkrim këtë lëndë? Kanë dështu organet e ndjekjes. Përfshirë prokurorin? Po prokuroria, policia. Pra, si që dëgjuan prokurorin Reza, edhe ati janë parashkruar disa lëndë. Madje, disa për njerëz që nuk janë të vegjël në pozita. Madje njeri prej tyre ka iniciuar kallëzim penal ndaj prokurorit, e ky i fundit është tidhnu në eproret e tij për faktin se pse nuk i treguan se po hetoi. Normalisht shikues të nderuar, eproret nuk guxojnë t'u tregojnë prokurorëve që janë duke hetu, por në këtë rast sipas prokurorit special, ai është dashur të jetë i njoftuar. Ani pse kjo ka mundur ta dëmtoj hetimin ndaj tij. Prokurori i cili ka shumë vërejtje për eproret ka dhe lëndë të parashkruara.
por ai thot se ato vjetërsuan pa fajin e tij. Një gjë shikues të nderuar është shumë interesante. Prokurori Rexha, i cili siç tham është përmendur edhe në emisionin e fundit Jeta në Kosovë, thot se ka një mik të mirë kryeprokurorin Lumezi. Madje tenton ta mbajë sekret një favor që ja ka bërë këtij të fundit. Mirë, përmend që kryeprokurorin e shtetit Aleksandar Lumezin e keni mik, e keni shok. Shok, kemi qenë shok, tash e shoh që i kena ndru drejtimet. A ja keni tregu kryeprokurorit të ri Aleksandar Lumezit këto shqetësime? Nxjerr fjalën Aleksandar Lumezi kur janë bërë që to s'ka qenë heq antar i këshillit prokuror, ka kërku ja kum quat i shkresat edhe ka fol shumë fjalë të rona për se dhije më. E sot aja shtyti e boni zavens. Pse e boni zavens, po folë se i ndihmoj gjëja se i ndihmoj Aleksandar Lumezit me u bënë kryeprokuror. Se dhja kur gjë, na kena pa në përmjetet informimit, këshill prokuror nuk dishin me interpretu rregullorin vetë që kanë. Edhe ranë pozitë shumë tëllë me sulhoxhën se dhja më. Pasi është bë kryeprokuror Aleksandar Lumezi, a ke kërku prej tij llogari për këto veprime që po thu që tu kanë bërë? Po, kum kërku në zyre tina, jam shkuja kumëru edhe aherë në para dy thash se kemi qenë shok shumë mirë. Kum kërku e din që kum bërë për ata. Çka keni bërë? Ma tregoni. Ai e din edhe unë manena nuk kallëzaj. Edhe kum thonë... Kjo është poshtë prokurori për lloj mesazhe, apo na tregon, është figurë... Bisedojmë me to, tani ka mundësi edhe herë me dalun edhe herë do të dalë përfundimisht. A keni edhe diçka me shef për Aleksandar? Jo, s'kam veç, me kallëzu që edhe unë jam angazhuar për të diçka e din. Çka është ajo? Letë mbetet, njërë për herë, letë mbetet që është. E din leka edhe tjetër ku shukon me të, kom thonë, me më rehabilitue, se Sevdia më ka qutë qimentën, pse me më qutë. Edhe? Edhe e ka njëru me një fjallë, edhe ma nuk i kum shku zyre, as për nëse më thirë zyrtarisht shkoj, a për unë tjera jo, apo unë në kry me nderë, me ndërgjegje, ashtu që është dijes që shumoj. E shoqënia cilën po e përmendni, ku ka met? Shoqënia këtë varet për ti, Unë e thash, nuk ka lej, edhe nëse jetën varet, mbi personalitetin tim, jo për pozitën. Kanë autoritet me më shkarku kur dojnë, unë i gashëm jam, me më fyë. A e ke paralajmëru kryeprokurorin që ki me dalë në media? Po, i kom të regu, ka thot delës merret komisioni disiplinor. Çka i bjen ajo? Çka i bjen ajo? Procedurë disiplinore. Do të me njek me procedurë, me hapë procedurën disiplinore. Pse? Se që po del për media, për media. Pra, siç na tha prokurori special, nëse gjithçka nuk shkon mirë, ai do të dalë edhe në një raund tjetër për të treguar të bëmat e prokurorisë së shtetit. Por, edhe pse ne insistuam që ai të pranoj dhe të sqaroj më tutje se çfarë porosie nënkuptonin fjalët e tij për kryeprokurorin e shtetit, Rexha nuk pranoi të flas tutje. Për këto pretendime të prokurorit special Ali Rexha, kërkuam të bisedojmë me kryeprokurorin Aleksandar Lumezi, por nga ai nuk morëm përgjigje. Trajnimin e tjera, është atë Millaka Rexha shkon në Prevall, shkon në Suharek, shkon në restoran Mansion, se është një drek, kolegët e mi, mërna muj, jo mërna data, po mërna muj, ka një jau shkojnë në për trajnimin e për Europë, unë ishtë në për Kosovë, për Vallë, Suarek, Bog. Po shkojnë trajnime që shtu ka trajnime organizojnë. Në Evropë kur shkojnë, a ka meditje? Ka meditje. A bëhet për meditje kjo punë, apo për shkak se ata ka nevojë për trajnim? Nuk e di, unë tash fjallën për ndje mu, se dhja mi ka hupë 5 meditje. Vetëm ka caktu me shku në Prevall, se s'ka më falë në klavë, edhe në kursi kemi qenë 4 ditë, ambasada Amerikane ka organizu. Kum harru me apliku, kum apliku ja javanua, s'ka. Për çka me apliku? Për meditje. Kështu që janë hupë. Një ditë u dash mërna dite me shku në Shkup, ja do të me apliku një javë ditë më herë, kështu që edhe ja, kështu që s'është problem. Prokurori special Ali Rexha ka folur edhe për diskriminimet që sipas tij u kanë bërë atij në raport me kolegët e tjerë në prokurorinë speciale në trajnimet jashtë vendit.
Ai ka treguar për mënyrën se si organizohen trajnimet dhe ndahen meditjet në prokurorinë e shtetit. A ka pas prokuror që me kam të thyme ka shku në trajnim? Po, kom qenë i angazhuar në cybercrime, krimi kompjuterit. Kom përcjell në Prishtinë, në Ohër, në Strasburg edhe finalja dash me shku në Istanbul. Kur nuk po diu në kur gjë, po më thret një kolege, thot qështu, thot po shkojnë në bashkani, shkoj se aja s'ka pas lidhje, ose aj me plotsu formullarin, bashkë i kem plotsu formullarin për me apliku, me marrë pjesë, kur unë e jo, kolegu ose kolegja shkoj. Prokurori Rexha ka problem. Madje nuk është i kënaqur me deklaratën e Skënder Hysenit, ministrit të Brendshëm, për rastin Kumanova të cilin ai e kishte hetuar. Ai ka pranuar për herë të parë të rrëfej për mënyrën se si ai ndoqi rastin Albin Kurtit në vitin 2010, e po ashtu të rrëfehet nëse ndihet përgjegjës që për vite me radhë hetoi dhe ngriti aktakuzë ndaj djalit të kryeministit Isa Mustafa Besnik Mustafës. Aktakuzë të cilën ky prokuror e mbylli kur Mustafa erdhi në pushtet. Kisha dash me të pyet edhe për ju punoni vazhdimisht me organe tjera, si prokuror, cila është përshtypja juaj për bashkëpunimin me policinë, me doganën? Policia shumë mirë, ka hetu shumë mirë, punohet mirë, po me menaxhus policisë, sidomos me ministrit e punëve të mëshme nuk jam i kënaqur sepse siç kemi dëgjuar në kamera televizive, del ministri thotë me urdhër prokurorit janë kontrolluar rasti i Burgut. Me urdhër prokurorit thotë janë kontrolluar 44 shtëpi. Ministri do të me ditë vjetrasha, me ditë pak sistemin e hetimeve, nuk shën prokurori urdhër. Policia bën kërkesë te prokurori bën kërkesë te gjyqtari i procedurës paraprake. E gjyqtari i procedurës paraprake lëshon urdhënesën me u kontrollu, e jo prokurori. Edhe apo e vlerësoni ju këto si përzierje të ministrit në punën Po e jo, juaj në nuk e hetimin ka atij rasti? Jo, nuk e ka ditë procedurën për çata tani u lëshun gazetat edhe më kanë fyë, më kanë kërcënuar. Qysh ju kanë fyer? Në portale që ashtu më kanë fyer, kërcënimet më të vrashta mi kanë dhonë, kom kërku pi policie. Me ndërmarrë diçka, po, ku gjë s'kanë marrë. Që është një rast, po, ai rasti është që ata që kom punu, më faqë për të ndërpej. 5 prokurore kanë refuzuar që atë rast. I 6 Apimera Lirezja ka qenë Izabela, Prokuror vendorje të thonë? Po, 5 prokuror vendore kanë refuzuar, Apimera Lirezja këmë thonë, po, unë nuk e të radhtoj thirrjen time, këmë pranu thirrjen prokuror, vetëm ku ligji... Për cilin rast të kemi fjallën? Një rast të kry 2010, është. Çka ka qenë, kush ka qenë i përfshirë të? Ka qenë një rast, për të rgoj, edhe... A janë një ashtë të ndajnë ta? Relativisht ka. E dinë ata gjithë, kush e ka refuzu. Edhe që dhja me madhe se s'po mbin me, dhe se nëse se kam shumë me ka dhe. Që atë person që ka refuzu, se dhja më rinë e shpallë për prokurorin më të mirë, me marrë diplomën në prokurorit më të mirë. E ka refuzu. Po, çka ka qenë? Çfarë krimi ka qenë aty? Nuk ka qenë, po... Nuk për të regoj. Pse po vazhdoni me na marrë në shef të sene, nëse kemi 5 prokurorë vendorë, Ka qenë rasti Albin Kurtit. Po? Që ky ka qenë. 5 prokurorë kanë refuzu. Kur më ka thërë radha mu, Izabela për mërë këmë thë, po më kuqë më ka për qafe ti e fenomenal. Kanë qenë prokurorë të prokurisë speciale? Prokurisë speciale kanë refuzu. Edhe një për tyne, u hinë kanë benim për prokurorë ma e mirë më shpallë, qatë vetë. E qemë këtë menaxhimi është i së mërinës. Jemi të folë për rastin Albin Kurtit, çka ka pas problem në atë rast? Rastin për protestat e... Dy vrasje. Pse kanë refuzuar me marrë? Pse kanë refuzuar me marrë ata? Ata dhe të përgjegjen, ata pse unë s'di. A vazhdojnë këta prokurorë me punu në prokurisë speciale? Nuk e di dikush, po dikush jo. Nuk e di vish kja është notore, kja është fakt. E për çfarë prokuror special po flasëm kur nuk kanë mujt qatë rast me marrë? Kja është notore, edhe shumë e sikur. Për çfarë prokurie speciale flasëm kur? Nuk e di unë ato në veç për punë të emë, për zgjezhën e për asgjë tjetër.
Mirë, po prej të nësoj pare, pretendohet që dikon miliona pare të sigurimeve kanë përfundu në durë të grupit. Qysh kam rri veç kolpu ka me Shkumburg? E di që kanë shku, po ka qenë edhe një tjetër rast që ka posi kolegu jemi tjetër, atë rast që ka shtyjat, atë rast unë se kum pas. Kuj kum pas unë, që ata unë i kum, për disa kanë qenë të huj, kum kërkua mi u marrë imunitetin nga Kombet e Bashkuara, ka qenë që sot më kujtojnë një të Bagja, dhe Dherman, dhe një të, për s'mu ka këthy kur. Pej atëherë, nuk më ka këthy që ju ka marrë imunitetin me i hapë hetimet. Disa janë akuzu, si që është kja akt akuzë edhe disa tjera. Pjesë e landës, besoj te Kolpuka, është kthy akt akuza në riplotësim prej gjykatës. U kthy në rrezikim. Ka qenë një akt akuzë cila nuk ka kalu në seancën fillestare, është kthy në plotësim. Çu komentoni ju ato? Akt akuzë ju isa besoj. Që kja është kthy. Pse? Çka ka qenë arsye? Shumë bashkë mirë me pse këto kisha unë prapë do të kërkoj me u deklaru dikush për këtë akt akuzë. A është në rregull për prokurie apo jo? A e keni përmirësuar akt akuzën me kthy të përmirësuar në gjykatë? Me një fjalë më ka kërku ngushto se shumë me gjonë. A unë nuk u mujtë, unë e kum ngushtu, po e di që e kum damtu. A unë prapë gjykim do të punoj si pasaj akt akuzë. E çka i vjen me ngushtu prokuror apo me ngushtu? Me hjek, me damtu. Çka? Me damtu. Çka është kërku mu hjeka? Me damtu akt akuzën, me hjek dhe veprimet që e konkretizojnë aktivitetin kriminal, u dash me hjek. Një punë tjetër prokuror cilën mas jem të lëndë është, po, ju e keni hetu edhe djalin e kryeministit. A u kom shtirë me hetu atë lasë? Nuk ka shtirë, nuk u kam shtirë, kom zhvillu hetimet, kom shku dhe në shqyrtim gjyqësor, eksperti, para betimit të deklaru që s'ka elementet e pres penale, të kom hjek do. 3 vjetë ka qëndru Besnik Mustafa në hetime në këtë akuzë. Madje ka pasur deklarata prej vetë kryeministrit që ajo është i pafajshëm. Qysh i keni prit ju këto? S'ka ndiku asnjëherë të unë kush ka thëtë e din mirë, qytetarët e Kosovës, kush ka pas rast me kontaktu, më njohet mirë që te unë jo më burë, po nuk ka shansë me ndiku e dikush. Nëse po flasim për akt akuza dhe hetime të mira, a ka mujt kjo akt akuzë edhe ky ekspert më u thirr më herët edhe mos më... Për shkak se hetimi ndaj Besnik Mustafës është shfrytzu begi politikisht prej kundërshtarëve politik kryeministit. A ka mujt më herët me u vërtetu pafajësia e tij? Unë kom konsideru që ka elemente dhe pres penale, kom qunë gjykata ka caktu, ka autoritetin, gjykata ka po ju në fundin i fjallën e fundit. Ju në fundin i tërhjek për akt akuzës. A keni mujt më herët me e bo nëse veç është dash për një ekspert? Me ndodhë kjo? Unë e thash, unë i kom nëzjerë provat edhe kom besuar që ka përgjithësi. E çka i thani tash Besnik Mustafës për cilin e keni akuzu, edhe në fund keni hek dorë për akt akuzën ndaj tij? A konsideroni që ju ka bo dëm Besnik Mustafës? Nështë edhe vetë kryeministrit politikisht, se njerëz nuk e votojnë i kryeministrit që ka djalin e akuzuar. A menoni që ju ka bo dëm? Po damosh, nëse hinën hetime damosh, po do të me di që raste ma trona ka se me paraburgim, njerëzit edhe në fund të lirohen. Unë kom qenë në gjykatën e Hagit dhe vetë i kom pyet njerë edhe në 5 vjetë, kë jemi qytetarët që kështë Kosovës që ka nejtë 5, 6, 7, unë vetë personalisht kom pyet pse s'ka kompenzim. Damet njerëzit që rrinë për një kohë gjatë, në bërë nuk ka valla arsyetimi thjesht, nuk e ka para pas statuti i gjykatës Hagës. Në Kosovë ka kompenzim mirë, po qysh e sheni ju? Do dikush me i thonë falë Besnik Mustafës që kemi marrë hetime 3 vjetë, apo ka qenë e drejtë? Më kërku falje, s'ka nevojë, na kemi dyshuj, kemi zhvillu hetimet edhe u dali pafajshëm edhe... Në fund keni hek dorë. Pse ka ndodhur me hek dorë? Po thashu një herë, s'kem gjetë prova, jo që ka ndiku dikush diçka, po eksperti
në betim u deklaru që s'ka përgjegjësi penale për mjekëve, pse në maltratu më shumë. A ka mujt ky ekspert prokuror më thirr më herët në procedurën e hetimit? Unë e kom konsideruar që nuk ka nevojë, edhe nuk ka thjesht. Shikues të nderuar, ishte kjo biseda me prokurorin special Ali Rexha. Ne kaq kishim për sonte. Jo mund të na shkruani në kallzo.com, unë tani po i lë me rubrikën Policia dhe deri të premten e ardhshme nga unë Krishtin Gashi, mos e shkelni ligjin. Gjërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Tri patrolla stacionit policor Alfa janë drejtim plagjës Bajram Curri në kërkim një personi dyshim i cili ka flet arrest nga ana e gjykatës. Personi në fjalë është i dyshim për ngrabitje me armë, është një person mjaft të rrezikshëm, vlen sek edhe lokacionin ku kemi shku në këto momente. Është një lokacion mjaft i rrezikshëm për arsye se ka mungesë ndriçimit. Oi, Dalio! Dale! Tok. Parto. Vurno. Sot me datën 2 dhjetor 2015, rreth orës 22, kemi marrë informatë se në lagjën Bajram Curri është një person i cili është në listë personave kërkuar dhe i njëjti gjendet në shtëpi. Njësitë policore stacionit Alfa janë nisë në drejtim, ku gjatë kontaktit me palën i njëjti ka filluar të vrapoj. Mirë për shkak të forcave policore të cilat kemi qenë në këtë lokacion, kemi filluar me vrapu pas tij dhe të njëjtit kemi arritur ta vendosim në kontroll. Personi dyshim ka flet arrest nga ana e gjykatës. I njëjti ka 2 vepra penale të grabitjes, për cilat i ka edhe 2 vjet burgim. Ka edhe 2 seanca gjyqësore për lëndim të lehtë trupor, ku nuk i ka përgjigj gjykatës dhe organet drejtësisë.